veturat këti loje kanë mbetur pak. Por Daud Ahmetaj nga Isogu ka vendosur që një të tillë ta ruaj. Edhe pse vetur e vjetër ka pamje të shkëlqyer. Kjo kjarë masmej është Golf Nish i vitit 82. Motorin e ka mentalisht të ndrume. Pej fabrika ka pas 1.5, thjesht. Unë ja kam druja, ja kam qitë 2.0, 62, Golfi 3, GTI. Veturat e vjetra i kam pëlqyer gjithmonë, ndërsa tash kujdeset dhe rregullon çdo pjesë të asaj që posedon. Vllau në Londër ka pas një Golf 2, 1.8 GTI edhe ai. Pe që ka pasur nëse i thëmi i vogël, kisha qef, kerre, tani dikur e mora lejnë, edhe une me qatë kerë, e pa tani s'ka pak mu merë, me ta e mi të ingja që i esene, tani dikur merë dhe ideja me ba një kerë me blinë Kosovë, me nërish ka pak e 2016 në pata fat me blinë qëto, da se një ja kam dru qërto për qef, qërto besoj që ka lindi Maraku. Por në çfarë gjendje ishte kur e mori në pronësi? Vaj, atëherë e kam ble që thash 2016, su kam fort i keq. Unë këta viç qa është ly për shembull, amortizera, qëta fillë në bandash qa i kam qit, për ndrysh hala kështu mrena, ka punë hala me në req. Sa ka kushtu, s'di, ju ka, ja kam, si kam këti req. S'po di qa më thonë. Paj, thë janë një 2.000, 3.000 në ashtë asfudi. Kur është në Kosovë, kjo është vetura që vozit. Veç përshime dhe voziti, se kështu më pa përqef taj me dhalaj kisha vozit gjithë dit. Kom qef më vozit, më pa bashkë ishtu me shok në esen. Sa i mirë ka i rrujtën e sene, ka tëllfa reagimi, shumica thonë ja, apo shitet, ku ki marë, ku ki ble, që ki bon që sene. Si pas ti, veturat e vjetra kam prapa histori dhe kjo i bën shumë të rëndësishme dhe është një arsye më tepër për t'i ruajtur. Ta të vjetrat do të mirujt ma shumë vëlla. Se ma si mirujt, që më thonë, ma si mirujt që duke në krejt. Kjo është, ta që më thonë, është një farë kulturë edhe këta kjerët e vjetra. Se kjerët e reja pishaj gjdo dit, pishaj gjdo dit rrugës, ta janë ma të veçantë, nuk ishaj gjdo dit. Da e ka e në vesë në la shqitet e sen, për ja si jepi shmim se s'di, se kam për me shqit. Kështu se nuk jepi shmim kur, vëlla. Planet e ti janë që të rregulloj edhe një vetur të dy të vjetër, ta bëj të gatshme për rrugë. Pajtashti e kam edhe një, kjo është me 4 dyrë, është edhe një i hintë, aja është me 2 dyrë. Tash, kur që janë mundësit, besoj që edhe ta e nërej që e pak. Që më thonë, sa më shumë i rujtë. Mu dalë me ta për qef, mi rujt, mu bë bashkë me shok, në i shëtiqje.
Volkswagen Golf 1 filloi të prodhohet në vitin 1974 deri në vitin 1983, si pas ardhës i Volkswagen Beetle, ndërsa ishte shumë më i shitur. Në atë kohë u shetën 6.9 milion vetura të tila, ndërsa sa i përket funksioneve ishte një revolucion në krahasim me Volkswagen Beetle. Kishte një motor me ftohje nga ajri, cili ishte i vendosur prapa veturës, dhe një motor me ftohje nga uji.